Gjatë vitit 2020, në regionin më të gjerë të Gostivarit dhe Tetovës janë regjistruar gjithsej 505 prishje të rendit dhe qëtsis publike, edhe të 234 në Gostivar dhe 271 në Tetov, apo 57 më pak se një vit më parë kështu bëjnë të ditur nga policia nga ku theksojnë se pjesa më e madhe e tyre janë zbardhur dhe rumbullaksuar me 498 kërkesa për inicim të procedurës kundër vajtëse, edhe të 168 në Gostivar dhe 330 në Tetov. Në këto prishje të rendit dhe qësis publike, kanë qenë të involvuar 665 kryrës të veprës penale, 203 nga të cilët vetëm nga Gostivari. Pjesa më madhe e shkeljeve të vitit që e lanë pas kanë ndodhur në përqytete, me pjesë marje individuale të kryrëzve që në të shumë të një rasteve janë me shkujt të moshës mbi 25 vjeqare. Edhe gjatë vitit që e lanë shkeljet më të shpeshta ishin sunmet fizike me 221 raste, pas të i rahjet me 25, në qmimi personit zyrtar të autorizuar 22, shrydzimi drogave narkotike dhe substancave psikotrope me 73, pa kujdesin dhe i fëmjeve me 26 të tjerë. Vendet më të shpeshta ku ndodhën prishet e rendit dhe qëtsis publike janë rrugët dhe objektet hotelerike. Gjatë viti që i pas, në mënyrë të theksuar janë zvogluar zënkat në dhe rreth shkollave dhe kjo sidomos për faktin që në zënësit kam vijuar mësimin online për shkak të gjendjes pandemike.